Partia Socialiste është fituesja e zgjedhjeve parlamentare në Shqipëri. Antari I kryesisë Partisë Demokratike Fatbart Kadilli kërkon dorëheqjen e kryetarit Lulzim Basha. Analistët amerikan Daniel Serwer dhe Damon Wilson bëjnë thirrje për vazhdimin e reformave që garantojnë integrimin evropian të Shqipërisë, si bëjnë thirrje qeverisë dhe opozitës të luajnë rolin që u takon në këtë drejtim. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ju ftojmë të na ndiqni në programin ditar I Zërit të Amerikës. Do të flasim që në fillim të këtij emisioni lajmesh mbi zgjedhjet në Shqipëri. Kur kanë mbetur për të numëruar dhe më pak kuti votimit nga procesi së dielës për parlamentin e ri të vendit, rezultati konfirmon fitoren e tretë radhazi të Partisë Socialiste të Kryeministrit Edi Rama. Kjo forcë politike ka siguruar deri më tani 74 mandate, ndërsa Partia Demokratike dhe koalicioni që ajo udhëhoqi 59 mandate. Vetëm 4 vendet e tjera për Lëvizjen Socialiste për Integrim, forcën tjetër të opozitës. Diferenca mes dy krave është prej 11 mandatesh, por ajo mund të shkojë edhe për tepër, pasi Partia Socialdemokrate, e cila mori në mënyrë surprizë 3 mandate, ka shprehur publikisht gatishmërinë e saj për të bashkëpunuar me socialistët. Harta e 12 qarqeve të vendit, sheveriu në Shqipërisë të kontrolluar nga opozita, e cila kryeson në qarqet e Shkodrës, Kuksit, Lezhës, si dhe Dibrës, e cila kaloi në anën e saj mbrëmjen e hënës. E gjithë pjesa tjetër në 8 qarqe për momentin rezulton të jetë fituar nga socialistët që kanë marrë më shumë deputet. Sot presidenti Ilir Meta tha se tani është koha për të përmbyllur me qetësi dhe me respekt të ligjit procesin zgjedhor. Dhe më pas të gjithë të reflektojnë deri në shtator, kur krijojnë institucionet e reja që burojnë nga vota e 25 prillit. Bashkimi Europian I kërkoi sot forcave politike shqiptare që të respektojnë rezultatin e zgjedhjeve. Çdo parregullsi e pretenduar duhet sillet me vëmendje të Komisionit Europian, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve dhe autoriteteve të tjera kompetente dhe rastet duhet të hetohen siç duhet përfshir blerjen e votës, saktëson deklarata e përbashkët e përfaqësuesit lart Bashkimit Evropian Joseph Borrell dhe komisionerit për zgjerimin Oliver Haley. Mbrëm, një zëdhënës I Departamentit Amerikan të Shtetit I tha Zërit Amerikës se Shtetet e Bashkuara presin nga kandidatët dhe udhëheqësit e Shqipërisë që të pranojnë vendimin e votuesve edhe kur të përfundojë procesi I numërimit të votave. Ndërkohë, në Shqipëri humbja e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit kanë nxitur reagimet e para nga brenda saj. Antari I kryesisë Fatbart Kadilli kërkoi sot largimin e menjëhershëm nga funksionet drejtuese dhe dorëheqjen e kryetarit Lulzim Basha. Ai bëri thirrje kryesisë partisë që të mblidhet sa më shpejt dhe të përcaktojë modalitetet e garës për udhëheqjen e ri, ndërsa shpalli dhe kandidimin e tij për drejtimin e Partisë Demokratike. Në një biset me Zërin e Amerikës, a I flet mbi nevojën e një opozite të re, e cila shkon për te I Partisë Demokratike dhe shtrihet në të gjithë shoqërinë shqiptare për një lëvizje të gjerë populore, si shtaj. Me Zotin Kadilli, bisedoi korespondent të ju në Tiran, Arman Mero. Zotin Kadilli, ju sa po keni njoftuar kërkesën për të rejqen e kryetarit e Partisë Demokratike në Lulzim Basha, cilat janë motivet që u shtynë juve në këtë kërkesë? Sparja në arsye politike. U provua që është një projekt I pasuksesshëm, nuk siguroi sukses për demokratët, nuk arriti të shpërblej demokratët për mbështetjen e pakursyer të përhershme që janë dhënë në këto 8 vjet. Ndaj të marr përgjegjësitë si kryetar. Është kryetari që I ka marrë mbështetje të pakursyer, të pa negociuar nga demokratët. Së dyti janë arsye etike. Në politikë ne jemi për një kaos, ne jemi për një projekt. Nëse ky projekt nuk realizohet, duhet që brenda etikës normale të politikës po dhe të shoqërisë të maj përgjegjësit kryetari që është ai që ka drejtuar opozitën për ato 8 vjet. Kemi dhe një standard në Partinë Demokratike, ish kryetari I Partisë Demokratike, Zoti Berisha mbas humbjes hapi procesin e zgjedhjeve për të krijuar një leadership të ri. Pjesa tjetër është një detyrim I etik që vendi të ketë opozitë. Dhe ne kemi detyrën si Parti Demokratike të krijojmë opozitën e re. Dhe ne nuk mund të humbim kohë të presim se sa kohë do të marri, le të themi, rivlerësimi apo reflektimi I kryetarit ekzistues apo I forumeve të tjera. Kemi traditën e para 4 vjetësh që menjëherë mbas zgjedhjeve ne kemi shkuar brenda mandatit të kryetarit në zgjedhje për kryetar të ri.
opozita duhet të riorganizohet që sot për të qenë gati që në shtator të fillojmë një opozitë të re, me një mobilizim të fort politik dhe me energji të forta të mbështetjes tonë politike. Zoti Gadili, çfarë nuk kuptoni ju kur thoni një opozitë re? Një opozitë e re e cila mobilizon të gjithë energjitë dhe nuk lë jashtë mobilizimit asnjë individ, e jo më fraksione dhe flukse, që mobilizon çdo gjë opozitare, që e kapërcen Partinë Demokratike dhe që shkon përtej në të gjithë shoqërinë shqiptare për një lëvizje të gjerë popullore që të shndrojë paknajsinë, pasigurinë e jetës dhe shpresës, mungesën e shpresës shqipe, ta shndrojë në një energji ndryshimi. Ne nuk e bëm dot këtë në këto 8 vjet, ne duhet ta bëjmë. Ne nuk mund të fshihemi duke anatemuar apo duke demonizuar vetëm kundërshtarin. Kundërshtarin nuk e zgjedhim. Ne duhet të luftojmë fort që të krijojmë mbështetje politike maksimale, që mali i mbështetjes i shprehur në vota të kapërcejë çdo zullum, qoftë edhe zullumi më të madh që mund të bëjë Edi Rama apo kushdo tjetër. Zoti Gadili, një pyetje të fundit. Ju vetë keni shprehur ambicien për të kandiduar për drejtimin e Partisë Demokratike. Sa të vështirë e shihni këtë mision në një situatë tillë kur Partia Demokratike vjen pas disa humbjesh radhazi? Natyrisht çdo ringritje është e vështirë. Dhe kam bindjen që do të gjejmë mirëkuptimin e demokratëve së pari për një proces të gjerë, konsultimi, bashkëbisedimi për ta ringritur Partinë Demokratike si një forcë jo thjesht që synon me kalkulime të jetë në pushtet, po si një forcë e parë politike në vend. Forca më e votuar në vend që të marrë përgjegjësitë e qeverisjes. Kjo parti ka misionin e opozitarizmit, ka lindur nga opozitarizmi dhe duhet i kthehet edhe një herë asaj kulture opozitare që mobilizon çdo individ, çdo shtresë shoqërisë dhe që siguron qeverisje të mirë, që siguron një qeverisje me integritet, larg çdo lloj vesi të politikës deri më sotme. Zoti Gadili, faleminderit. Faleminderit juve. Dy analistë amerikanë thonë se forcat politike në Shqipëri duhet pranojnë rezultatin e zgjedhjeve dhe se Shqipëria duhet vazhdojnë rrugën e reformave dhe demokratizimit. Profesori Daniel Serwer i Universitetit Johns Hopkins dhe Damon Wilson i Këshillit Atlantikut thanë për Zërin e Amerikës se Shtetet e Bashkuara duan të shikojnë integrimin e Shqipërisë dhe forcimin e institucioneve përfshir pavarësinë gjyqësorit dhe funksionimin e parlamentit. Kolegja Keida Kostreci bisedoi me analistët Serwer dhe Wilson. Mr. Server, it looks like the... Zoti Server thotë se pas zgjedhjeve në Shqipëri duhet të respektohen rezultatet dhe të punohet drejt konsolidimit të institucioneve. And the way forward is... Rruga përpara është me pjesëmarrjen e plotë të opozitës dhe me respektimin e opozitës, por edhe me respektimin e rezultateve të zgjedhjeve dhe përgjegjësive të partisë qeverisëse. Dhe ato përgjegjësi përfshin konsolidimin e institucioneve demokratike, veçanërisht të gjyqësorit të pavarur. Especially the independent judiciary. Mr. Wilson, Zoti Wilson, së vendës president në Këshillin e Atlantikut, thotë se ka pasur shumë pasiguri në Bruksel dhe Washington për ritmin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kështu që mendoj që ky mandat të jetë një sinjal për qeverinë, por edhe për opozitën se bëhet fjalë për një mandat që i duhet vendit për të lëvizur në disa nga çështjet kryesore, si sundimi i ligjit dhe masat antikorrupsion për të çuar përpara procesin e antarësimit në BE. Zoti Wilson thotë se Shtetet e Bashkuara shpresojnë që ky proces të fillojë në verë. Ai shton se zgjedhjet dërguan dhe sinjalin që njerëzit duan ta shohin opozitën të luajë rolin e saj. Njerëzit duan të shohin demokracinë në funksionim, duan të shohin opozitën të marrë pjesë në demokracinë parlamentare të Shqipërisë dhe të jetë një opozitë aktive brenda parlamentit, mbështetëse interesave të vendit. But working through its democratic institutions. Zoti Server dhe Zoti Wilson thonë se megjithse ka disa probleme, duket se zgjedhjet ishin më të mira se në të kaluarën. Zoti Server është dakord me përfundimet e vëzhguesve të Odirit, si për anët pozitive edhe për shqetësimet që ngren ata, sidomos për përdorimin e administratës në shërbim të partisë në pushtet, pasi ai e sheh si një shqetësim që duhet të shmanget edhe në të ardhmen. The abuse of incumbency. Abuzimi me detyrën më duket se është një kritik shumë e thellë dhe ne duhet të shmangim kapjen e shtetit nga forcat politike. Dhe sidomos kur zgjidhet i njëjti kryeministër 3 herë me radhë, ka një tendencë për kapjen e shtetit. Zoti Wilson bie dakord me nevojën për ta shmangur një gjë të tillë.
Shqipëria po shqyrtohet me kujdes. Ende nuk ka filluar procesin e pranimit real në Bashkimin Evropian, për shkak të dyshimeve që shumë hartues të politikave në Evropë kishin që kanë lidhje me angazhimin e vendit për sundimin e ligjit. Zoti Server thotë se megjithëse ka pasur përparim në vend, Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të jenë të shqetësuara për probleme si sundimi i ligjit dhe korrupsioni, ashtu si edhe shqiptarët, thot ai. And I don't ask people to be satisfied. Unë nuk pres nga askush në demokraci që t'jeti kënaqur. Ata duhet kërkojnë nga qeveria e tyre ato që duan. Dhe një nga shqetësimet kryesore të popullit shqiptar tani është korrupsioni dhe sundimi i ligjit si dhe vendet e punës. Zoti Wilson thot se Shtetet e Bashkuara nuk mbështesin palët, por Shqipërinë. A i shton se mandati i tretë do t'jetë një shans për të fituar besimin e duhur për integrimin. And I think these need to be taken seriously, that there needs to be a process. Është një mandat për ta marrë seriozisht të proces, për të përshpejtuar përpjekjen e Shqipërisë për të hyrë në Bashkimin Evropian dhe për të bashkuar me familjen e vendeve të BE-s, ashtu siç ka hyrë në Aleancën e NATO-s. Tani është koha ta shohim Shqipërinë në atë familje dhe në atë komunitet. Believe that they've got an electoral process that delivers on the will of the people. Të dy analistët bien dakord se angazhimi i shprehur nga Shtetet e Bashkuara ndaj proceseve në Ballkan është një sinjal që Shqipëria dhe vendet e tjera të vazhdojnë në rrugën e reformave të nevojshme dhe demokratizimit. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington. Analistë dhe vëzhgues të jetës politike në Tiranë mendojnë se Shqipëria nuk arriti standarde të larta në ecurinë e procesit zgjedhor dhe në këtë drejtim pritet një vlerësim minimal nga ndërkombëtarët. Sfidat e radhës për klasën politike sipas tyre janë njohja e rezultatit dhe bashkëpunimi parlamentar. Korrespondenti ynë Iliriana Golli bisedoi me dy analistë njohur dhe përgatiti materialin vazhdim. Studiozë dhe analistë jetës politike pohuan se partitë garuese në zgjedhjet e të dielës duhet të lexojnë me kujdes faktin se në shkallë kombëtare socialistët morën më shumë vota kundër, por fituan më shumë mandate, ndërsa demokratët nuk e shndëruan dot në mandate votat e shtuara që ju besuan qytetarët. Drejtuesi i Institutit të Studimeve Politike, doktora Frym Kasniqi, thotë se këto zgjedhje ishin eksperimentale prej sistemit të ri që u përdor dhe kjo shkaktoi një kosto prej disa 10 mijë vota të pavlefshme, ndërsa fushata u zgjat 6 muaj. Nëse ne shohim rezultatin e zgjedhjeve, ky rezultat nuk ka pranë një zgjedhje qëndrueshme dhe nuk është shoqëruar me një entuziazëm në numrin e madh shoqërisë për shkak se shoqëria është shumë e ndarë dhe për shkak të fushatës negative që prodhoi mazhëranca, dhe është një nga rastet e para transicionit kur një fushatë negative prodhon rezultat pozitiv për mazhërancën. Analistët mendojnë se incidenti i Elbasanit që kulmoi me vrasje dhe plagosje me armë zjarri, presionet e qeverisë, përdorimi i burimeve shtetërore për fushatë dhe shitblerja e votave do të jenë pjesë e gjithë raporteve ndërkombëtare. Analisti Lutfi Dervishi thotë se drejtësia duhet të reagojë shpejt për incidentet e dhunshme në zgjedhje dhe për rastet e shitblerjes së votës që po heton. Janë po ato probleme dhe ndonjëherë ajo që quhet dhe pjesa e shëmtuar janë rastet publike të shitblerjes votës, rastet e pretenduara të shitblerjes votës, dhe ky është një fenomen që duhet adresuar me shpejtësi, dhe incidentet e rënda që shoqëruan që ndodhen 4 ditë para zgjedhjeve. Dhe duke thënë këtë, këto raste apo incidente rrezikojnë të na përsëritin në të ardhmen nëse drejtësia nuk vepron shpejt me forcë dhe me transparencë. Qeveria e re do të dalë nga një shumicë thjesht, thotë zoti Krasniqi, dhe nuk do të ketë mandat për reforma dhe për këtë do t'i duhet patjetër bashkëpunimi me opozitën. Kjo do të jetë vështirë sipas tij sepse fushata u polarizua dhe u personalizua shumë dhe ishte më tepër një test për vetë zotin Rama, ndërsa opozita pagoi koston e djegjes mandateve parlamentare dhe të bojkotit të zgjedhjeve vendore. Dhe nga ana tjetër, opozita shpresoi që rregulli i dy mandateve do të prodhojë automatikisht rrëzimin e mazhërancës. Po shikojmë votat dhe votusit, ne kemi arritë në rrëth 1.5 milion maksimumi në 1.5 milion. Shfar do thotë që qytetarët pavendosën nuk dalën në votime dhe kjo i këthy bumerang opozitës. Dhe nga ana tjetër, opozita nuk arriti do të krijoj një ndjesit përgjithshme që ky vend ka nevojë për një alternativë më të mirë dhe ajo është alternativë më të mirë. Nga ana tjetër, zoti Dervishi thotë se në zgjedhjet shqiptare duhet besuar më shumë teknologjisë sepse manualisht u shkaktuan afro 80.000 vota të pavlefshme, ndërsa votimi elektronik në 110 kishte 0 vota të pavlefshme. Por tani sipas tij hapat më të rëndësishme janë pranimi i rezultateve zgjedhore dhe një sjellje e re në parlamentin e ri nga të dy palët, një shumicë më e vetëpërmbajtur dhe një opozitë më konstruktive. Problemi në të vërtetë nuk është brishtësia e mazhorancës, por janë problemet që janë përballë. Dhe problemet janë po ato që kanë qenë para 25 prillit, edhe këto probleme me duan
përgjegjshmëri më të lartë. Dhe nëse përmendim dyshinat, domethënë ajo që quhet reforma drejtësi do të duhet të fillojë të jap rezultate tashmë konkrete. Dhe vendi ka sfida që nuk përballohen dot pa një qasje bipartizane në parlament. Analistët pohuan se qeverisja të mirë ose të keqe Shqipëria ka patur gjithmonë, por ajo që ka munguar gjithmonë është një opozitë konstruktive që të mbrojë interesat publike dhe kombëtare. Gara e radhës mes dy kampeve rivale janë zgjedhjet vendore në datën e zakonshme pas 2 vjetësh ose më herët në varësi nga vendimi i gjykatës kushtetuese për zgjedhjet e kaluara vendore. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë. Në qarqet në veri të Shqipërisë ka përfunduar pa probleme numërimi i votave, duke rikonfirmuar Partinë Demokratike si forcën kryesore në këtë zonë. Koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim fitoi 14 mandate, ndërsa socialistët morën 9 mandate nga 10 që kishin fituar në këtë zonë 4 vite më parë. Komisionerët thonë se përdorimi i teknologjisë ndihmoi procesin zgjedhor. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo njofton. Paraditja sotme ka shënuar edhe përmbylljen e procesit numërimit të votave në të katër qarqet veriore të Shqipërisë, në ato të Shkodrës, Lezhës, Kuksit dhe Dibërës. Gjatë numërimit të votave nuk është shënuar ndonjë incident dhe as problem që mund të vinte në diskutim procesin. Koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim ka arritur të sigurojë në veri të Shqipërisë 14 mandate deputeti ose 2 mandate më shumë se në zgjedhjet parlamentare të 4 viteve më parë, duke zgjeruar kështu ndikimin e saj në këtë pjesë të vendit. Ndërsa Partia Socialiste, që garoje vetme në zgjedhje, do të përfaqësohet në parlamentin e ardhshëm me 9 deputet ose 1 deputet më pak se 4 vite më parë, çka shënon një rënje të ndikimit të saj në këtë zonë tradicionalisht të djathtë. Në këtë rezultat të socialistëve pati ndikim qarku i Shkodrës, ku ata fituan vetëm 3 mandate nga 4 që kishin në zgjedhjet parlamentare të vitit 2017. Edhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka psuar humje në qarqet veriore të Shqipërisë, duke marrë vetëm 1 deputet nga 3 që kishte në zgjedhjet e fundit parlamentare. Ndërkohë, ajo që ra më shumë në sy në përfundim të numërimit të votave është rezultati i arritur në qarkun e Shkodrës nga Partia Socialdemokrate e Tom Doshit, e cila mundi të marrë 2 deputet nga 1 që morri 4 vite më parë për në Shkodër. Komisionerët që ishin pjesë e procesit shprehen se zgjedhjet ishin ndër më të qeta të zhvilluara deri tani. Në është zgjedhjet e kotëta që marr pjesë si kryetor ose nën kryetor KZZ-t dhe më duket se kjo është në zgjedhjet më të qeta që kemi pas deri tani. Edhe shifet vetë edhe tek numri i lartë që kanë votuar, besoj që teknologjia ka funksionuar shumë mirë këtë radhë. Sipas komisionerëve, teknologjia ndikoi pozitivisht në ecurinë e procesit, por është i nevojshëm një trajnim më i mirë o operatorëve për përdorimin e saj. Mendoj se ka vend më përmirësu, sepse edhe personat ata që janë trajnu, operatorët që janë trajnu për me përdor pajisjet elektronike, kanë pasur ato vështirësitë e veta në instalimin e tyne, në hapjen e tyne, në nezjen, përdorimin e tyne. Sipas komisionerëve, përdorimi i teknologjisë në qendrat e votimit ndikoi edhe në rritjen e besimit të votuesve, çka është edhe një nga anët pozitive të zgjedhjeve të 25 prillit. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo. Përfundimi i numërimit të votave në tre qarqe, atë të Gjirokastrës, Vlorës dhe Korçës, u ka siguruar socialistëve të njëjtin numër mandatesh për deputet si 4 vite më parë. Po kështu dhe demokratët kanë ruajtur rezultatin e zgjedhjeve të 2017-s në Vlorë dhe Gjirokastër dhe kanë fituar një mandat më shumë në Korçë. Ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim ka humbur në secilin qark nga një deputet. Në të tre qarqet vërehet një numër i madh të votash të pavlefshme që shkon mbi 14,000. Korrespondenti ynë Raymond Kola sjell detaje. Numërimi i votave përfundoi në qarkun e Gjirokastrës me fitoren e 3 mandateve nga socialistët dhe një mandati nga Partia Demokratike. Sipas të dhënave zyrtare, në 207 qendrat e votimit të numëruara, Partia Socialiste mori 24531 vota, Partia Demokratike 13971 dhe LSI 5778 pa arritur të fitojë një mandat. Ndër partitë vogla e katërt është renditur Partia Socialdemokrate me mbi 500 vota. Në zgjedhjet e 2017, socialistët kishin fituar në këtë qark 3 mandate, Partia Demokratike 1 dhe LSI 1, por në këto zgjedhje qarku ka një mandat më pak për shkak të rënjes së numrit të zgjedhësve. Në qarkun e Vlorës, Partia Socialiste me rreth 59,000 vota mori 8 mandate, Partia Demokratike me 32,128 vota mori 4 mandate, ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim me 6,202 vota nuk arriti të fitojë mandatin e 4 viteve më parë. Partia Bindja Demokratike me rreth 1700 vota u rendi të katërta në këtë qark. Edhe në zgjedhjet e 2017, socialistët kishin marrë në Vlorë 8 mandate, ndërsa Partia Demokratike 3 dhe LSI 1 mandat.
Në qarkun e Korçës fituese është shpallur Partia Socialiste me 60.522 vota, të përkthyer në 6 mandate. Partia Demokratike ka marrë 50.479 vota, që përllogaritet në 5 mandate, ndërsa LSI nuk ka marrë asnjë mandat. LSI arriti të kumbulloi vetëm 8.488 vota në këtë qark, nga mbi 19.000 që kishte marrë zgjedhjet e 4 viteve më parë. Socialistët në këtë qark kanë një rënje me rreth 2.000 vota në këtë zgjedhje, krahasuar me ato të vitit 2017, ndërsa Partia Demokratike e Aleanca për Ndryshim ka një rritje me mbi 8.000 vota. Në zgjedhjet e 2017-s, qarku i Korçës i kishte dhënë 6 mandate Partisë Socialiste, 4 mandate Partisë Demokratike dhe një LSI-s. Në të tre qarqet u shënua një numër i lartë votash të pavlefshme, rreth 14.400, kështu në Vlorë sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë evidentuar 4.730 vota të pavlefshme, në Gjirokastër 2.310, ndërsa në Korçë 7.375. Në të tre qarqet ndikojnë në praninë në zgjedhje moskthimi nga Greqia i disa mijëra emigrantëve shqiptar, ndërsa dita e votimit nuk shënoi incidente. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola. Kosova shënoi sot me veprimtari të ndryshme ditën ndërkombëtare të personave të zhdukur gjatë luftës. 27 prill është shpallur ditë kombëtare e të zhdukurve në përkujtim të ngjarjeve të vitit 1999, ku si sot 22 vite më parë në fshatin Mejt, komunës Gjakovës, forcat serbe vranë rreth 400 civil shqiptar. Edhe 22 vite pas luftës ende mbetet i pandërquar fati 1641 personave. Korrespondentja jone Elira Blasa njofton. Sot bëhen 22 vjet nga dita kur këtu në fshatin Mejt të komunës së Gjakovës rreth 400 shqiptar u vranë dhe u zhdukën nga forcat serbe. Një pjesë e tyre u gjetën ndër vite në përvareza masive në Serbi, ndërsa për pjesën tjetër ende nuk dihet asgjë. Në nderim të viktimave të asaj ngjarje, Kosova çdo 27 prill shënon ditën e të pagjeturve. A ditë thonë se ka hi ofenziva edhe i kanë qitë për shpia, ka 9 ora. Kur kanë ardhë meje këto, i kanë hjek burrat për traktorit, dhe në traktor tonë kanë qitë një djallë tri për migra traktorit. E kena pas i djallë të kunatit 4 mujsh, ati ja kanë qitë pikën me prej. Fatë mërësisht ka pështu. A vjehrës i kanë pëshuë në kry, në pandrak, kur ka ardhë në Shqipni, krejtë kryte ka pas gjak. Të mere, e asoj dite nuk harrohet kur, veç ata njerë se kanë përjetu e din të merë në asoj dite. Shqipe Golaj në këtë ditë humbi 8 antarë të familjes, ndërta dhe bashkëshortin, duke mbetur e vetme me dy djemë të saj, njërin 3 vjeq e tjetrin 3 muajsh. Pak para se të bëheshin 7 vjet nga kjo ngjarje, u gjetë trupi i bashkëshortit të Shqipes. Ton, asë të një nuk i kemë vërros, ka 2, ka 3, veç tona ka ndalë një ka një. Dhimë të ashtë shumë e madhe, dhe zoti mos përvoftë kanë, ishalla gjaki tyne nuk shkelet shumë, se për ka pak po tybe. Po, ishalla zoti e shpërblen gjakin e tyne, ishalla vjeni ardhme ma e mirë, se për që shto shtirë. Si pas të dhënave nga Fondi për të drejtën humanitare në Kosovë, 1.641 persona vazhdojnë të mbesin të pagjetur nga lufta e vitit 1999. Për fat keq, ky numër nuk ka pas një rënje nga vitet e kalume, edhe pse vitin dikun në vjeshtin e vitit kalum është gjetë një varrezë masive në territorin e Serbisë, në vendin e quajtur Kizhevak, aty ende nuk janë esumuar trupat, po pritet që tash në pranverë të fillojnë esumimi dhe sipas disa dhënave para prake, si duket atje do të ketë dikun, do të gjenden 15 deri në 17 trupa. Ekrem Idrizi, i cili humbi vëllane vetëm që e kishte në Mejt, përshkruan pritjen për më shumë se 5 vjet derisa ishte gjetur trupi i tij. Në angsa dush, pritje shumë rëm. Vesh kur se ka provu. Dhe çfarë pritje është ajo? Plaga më e madhja të pagjeturve është se nuk janë dvorosë, nuk dihet se ku janë. Ata familjarë se kanë personin e vetë pa gjetun, ata si nëza gjumi, asë nuk dinë se ku janë, ditë e natë janë ma tankë, se edhim na si familjarë 7 vjetë sa këna vujtë. Familjarët thonë se edhe sot e kësaj dite i mundon mungesa e drejtsisë. A shfa drejtsia është kjo, ku i si mojnë këta luftetarë tonë, i mojnë i kanë gjuatje, kur serbë lëvizin lëshëm.
Se ti kur ti hiq kërkon familjar tonin mësme pas, kur kalon në përmeje, i shëta në këto vareza, e nëjnë shumë një mërzi, dilmaj si e ka familjarin e vetë, dhe di si së është gjyku kërkush për këtë rast. Bekim Blakaj nga Fondi për të Drejtën Humanitare i tha Zërit të Amerikës se dënimet për krimet e luftës në Kosovë janë të pakta. Ne jemi krejtësisht paknaqur, ne sigurisht që janë paknaqur edhe familjet e viktimave, sepse nuk ka asnjë progres në ndjekjen dhe gjykimet penale të atyre që kanë kryer këto krime. Ka raste sporadike, mirë po numri i këtyre rasteve është shumë i vogël dhe 2-3 vitet e fundit janë konkret, ndoshta 2-3 raste që kanë përfunduar me një aktgjykim të plotfuqishëm. Këtu duhet me përmend se sidomos për zhdukjet e trupave gjatë luftës nuk ka pas raste. Kosova doli nga lufta që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s me mbi 10.000 të vrarë, mbi 5.000 të zhdukur. Një pjesë e madhe e trupave u gjetë në vareza masive në Serbi, ku ishin dërguar nga forcat serbe në përpjekje për të fshehur gjurmët e mizorive të tyre. Vareza më e madhe është zbuluar në vitin 2001 në Batajnic afër Beogradit, ku në terenet e stërvitjeve të forcave të posaçme serbe u gjetën trupat e rreth 800 shqiptarëve të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca Mej. Presidenti Joe Biden pritet të shkruajë një urdhër ekzekutiv që synon në rritjen e pagës minimale jo më pak se në $15 në orë për ata persona që punojnë si kontraktor për qeverinë federale. Zyrtarët nuk dhanë ndonjë shifër të saktë se sa persona që punojnë si kontraktor për qeverinë federale do të përfitojnë nga kjo rritje, por thanë se bëhet fjalë për disa qindra mijëra. Sipas një studimi të publikuar nga Instituti Brookings, rreth 5 milion vet punojnë me kontratë për qeverinë federale. Rritja mund të jetë domethënëse për ata punonjës që paguajnë aktualisht me $10.95 në orë. Kjo do të shënonte një rritje për ta prej 37%, por që megjithatë, sipas kushteve që parashikon urdhri ekzekutiv, do të ndoste gradualisht. Sot në Indi, mbriti dërgesa e parë me furnizime kritike mjekësore, ndërsa vendi vazhdon të luftojë një val të dytë të jetë problematike infeksionesh me COVID-19. Kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë ka përshkruar si situatën atje si më shumë se tronditëse. Britania dërgoi pajisjet e para mjekësore, mes tyre 100 respiratorë si dhe 95 aparatura të tjera oksigjeni. Disa vende janë zotuar gjithashtu, dërgojnë një indi pajisje mjekësore, mes tyre Franca, Gjermania, Izraeli dhe Pakistani, vendi fqinj dhe kundështari i vjetër i Indis. Shefi Organizatës Botërore të Shëndetësisë u tha gazetarve në Gjenevë të hënën se organizata që ai drejton po bën gjithçka që mundet për të siguruar pajisje kritike mjekësore, duke përmendur mes tyre spitalet e parafabrikuara dhe të lëvizshme, si dhe pajisje laboratorike. A i vune në dukje se OBSH-ja do dërgoj një personel shtes prej 2600 vetësh në Indi për të ndimuar në përpjeket për të luftuar koronavirusin. Ndima ndërkomtare vjen dërsa India raportoi sot 323.124 raste të reja me COVID-19, duke shënuar ditën e 6 radhazi me më shumë se 300.000 infeksione. Sistemi i kujdesit shëndetësor të vendit është pranë kolapsit plot, me spitale të mbushura, me kaq shumë pacient me koronavirus sa që autoritetet janë detyruar të shndrojnë vagon trenash në pavion për të izoluar pacientët me COVID. India gjithashtu raportoi po sot 2771 vdekje si pasojë e COVID-19, kur qyteti i vendit New Delhi ndodhet në masa bllokuese të cilat u zgjatën të hënën edhe me një javë. Sipas autoriteteve, vala e dytë e infeksioneve është pasojë e përhapjes varianteve më ngjitse të virusit si dhe lehtësimit të kufizimeve lidhur me grumbullimin e njerëzve. Të nderuar teleshikues, e kemi përfunduar këtu këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.